Nia dhe ju top me të pak të shpëtuat kishi tipu në varë, vëllai juaj e pash vetë i shkathët në rrezik me shpresën dhe guximin që e ndihmonin, u kap pas një direku të fortë që lundronte në det dhe si arioni me delfinin me valët e sirta kacafyti deri sa më zhduk nga sytë. Fjallit të thua me japin shpresë dhe a i është gjallë. Po. A i një të vendë? E një shumirë, zonë. Tre orë lartë për i këtu në këmbu, Linda dhe Orita. Kush është zotë këtu? Një dukë, që snik nga gjaku dhe nga shpirti. Si e quaj? Orsini. Orsini? E kam dëgjuar e me në ti nga i matë, atëher ishtë beqarë. Beqarë është edhe tani, ose se pak u pak kohë më parë, sepse ka një muaj që jam larguar prej këte. Por atë e thoshin, atë e poshtë, dhe ju e dini se që bëjnë të mëdhenjte për flasin të vejgjit, se kishtë rënë keq në dashuri me Olivia në bukur. Cila është kjo? Një vajzë ndeshme, bija e një konti i cili vdiq para një viti dhe e la atë në kujdesin e vllajt të saj, i cili gjithashtu vdiq pa kohë më pas. Ajo, thonë, e don të aqë shumë të vëllan, sa ti tani nuk do të shikoj në sy asë një burë tjetë. Po si kur unë të shkoj dhe të shërbete kështë të pia e kësaj gruaje, deri sa të vi momenti të zbulohet se cila ja. E, me duke një punë fort e vështirë, se që ajo së pranon shërbimet askut, as edhe të njerëzve të vetë dukës. Fisnike më duket si onja jote, o kapitene. Ashtu si qke edhe duk jenë tënde. Por të lutem, dhe këtë do të ta shpërblej. Ndihmon të vishem si djallë, sepse unë dukës duat i shërbej. Jo... Si... Do. Si e nuk më paraqitim ta, ju ndi të flas bukur, ndi të këndoj me muzik, ja me dejnë që dukës t'i shërbej. Jo... Të lutem, për këtë më thuaj asë një fjallë. Të lutem, ndihmon që tek duka të paraqitem si djallë. Ti e unë, e unë vubi ju të qofshë. Me thënë që a gjysën fjallë e u e bofshë. Të falem berit, e ja të shkojnë. Shkojnë. O, ta të pjetë të bregu të kurë vije, të rrave shumë. Brenda një qasti më vetë vlerë.
Jam bërë në vegime që të ndrimi, se veç a i është ma kipoj. A do një gjua një mëzot? Që të gjuaj? Dre? Unë tashmë vetë jam por si një dre. Që në momentin e parë që e pashë Lidhja, mundukë si kur a i ju pastrua nga kërmat e që atë qastu më bërë një dre. Dhe që praja sa here, të shirat, që i lanë ngojë një zorë, më djekë i pas. Që të thajë? Së më lanë të uja përme një zotë, ajo shërbjën se sa herë dhe më tha që as vetë ajri për shtatë beharit të kërën zotë e ashtë zbuluar. Me vejdo të zitë mbuluar të adori dhe do më nësaj do të lajë në lotë që të mos shuhet kujtimit vlajt për i gjallë në gjerë në mëndin e elmuar. Kur ajo ka një zemër të tiju që t'ja fejë këto vlajt dëshurimi. Si do të dëshuroj ajo ku shigjeta e artë t'ja vrasë të gjitha në gjenjën e tjera që rronjë të ka jo. Tru, mëlqia dhe zemër, atje ku banojnë virtytet aq të ëmbla, do t'jemi në pushtetin e një mbretë. Kusha është kja? A shërëtore e mesës time. Foli, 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 foli.
E mira, zoi u shafon. Ishe thash mirë njohë të dhe ma mirë. Mua më shuajnë marë, zotre. E mira, zoi u shat, maro, fol. Gjërazere, ke gabim. Foli, do me thëmë, shurmo, guzo, ta shurmo. Aha, ju anë shkuptimi fjallë shuaj. Pa, e mbeti, me shumë. E pa, pojmë në ti, kështu nuk e përta të veshë palën kur. Jo, po, po, ju lash me i, kështu, zoi u shmo, se zhvepsha palën kur. Apo mos kujtoni moj bugoroshe se ju ka ra ndorë një sylesh? Ua, që ishtu? Pa jësë më keni rënë në duarë mëra, zotri? Por do t'ju bije, që dora që do t'ju bije. Merë një dorën tuaj edhe shpirë një qilare, jepë një të pirë. Se për zemër, qarë kuptimi ka kjo metafora jote? Jo, se keni të thadë, zotri. Po jo, sigurisht ashtu me nërë edhe unë, nuk jam butalë unë me i maj duar të lagura. Po qëfar kuptimi ka kjo shakaja jote? Jo, ishë vetëm një shakaj e thadë, zotri. Ma keni shumë kësi loj shakash? Jo, si urdhëron, unë kam shaka në martë dhe shdo glishti. Brazet, do një gotë vetë kamime? Nuk të ka parë kur ka i drobi të... Përveç rase në kur garzu e jo vera kaninës. Do mi pej, nesër të të nisën për në shpi. Por kua, aga! Por kua, që do me thonë për kua? Me shkua e mos me shkua? Sa mirë këshin, si kur ta kësha kalu e kohën duke u marrë me studime në gjuhëve thueja e mos ta kësha argju e kohët duke u marrë me bale me lufta gjelash. Sa mirë këshin, si kur ti kësha marrë me artë. Atër të mos do, se atër do t'kishe edhe një kokë me flokë të bukur. Pse, thue mu këshin përmirësu e flokët, ha? Natyrisë, atje që kanë vetë që ato nuk janë të drevërë nga natyra. Mos më rëzit, mos më rëzit, pak. Me gjitha të edhe kështu më rrinë mirë, a? Ha, që mirë, të rrinë sa zbëjnë. Varë që leshin në furke. Razi, me gjitha të unë shpresoj që në një ditë të vinë një zonjë, të ta marat të kokën, të ta verë një disë gjujme, me të ta tjera të leshin. To me bej, për mesën nesër të njësën për në shpi. Ajo mesa jo dhe nuk po prana nësë në më po. Po dhe me pranua që besa që s'ka me i pëlqyje. A i vetë duka që të nërë këtu apër një ka shprej sa e sa herë të shunin, asa te se ka pranue. Ajo nuk e do duke. Ajo nuk do të marrë një buri që qëndron më lartë se ajo, qoftë nga zgjuarësia, qoftë nga pasuria, qoftë edhe nga shtatë. E kam të gjuar vetëm e veshtë e mi, kur bëtë e bepër një gjithë të timë. Andaj o tri, ajo më zonë shprejsa, më zonë shprejsa. O mira të, o rria dhe një muaj. Unë jam njeri me titull, edhe më pëlqenë shumë valet me gjufka, edhe arktive të ndryshme. Po mi, kush këtë qenë më te për t'i zdenë gjithë? Me ta thonë drejtën di me këtyja si t'ja qenë. Nësa mua më pëlqenë ta më ishte t'japit. Urse më këtësim të mrafa, si o këshoj kur veni, burë dhe të s'knish. Për përse të fshien të gjerë? Përse të mbulohen me perë dhe këto të mundi? Grazer. Që nuk shko në kishë me valën e qatë, e të këtesh me valën e deni? Përse, a mund të fshien talente të tira në këtë botë? Kur shikoj të kam të tua të bukura, më retë me ndesa të valin të me shenjën e hyri të denit. Po, e vërtet, kam t'i kam shumë të forna dhe duken shumë bukur, me që rap gjyrë mish, një, po të mi bej. Po jam me! Po ja shtroj një herë o bukur. Po ja shtroj që të shkeve ta. Hajde! A ka mund t'i frutë? Ta përshirë më dhe iniciatë. O, që. Urna! Op! Op! Sa! Ja. Më lartë! Më lartë! Më lartë! Më lartë! Më lartë! Thank you.
se kundrejt te e qërqiz, keva dhe më tre muaj që je këllë e bërsi shpis. Nëse vini në dyshim, dasha mirësin që duka tregon ndaj meje. Jo se trëmbeni nga pazotësia ime ose nga karakteri dukës. Mos është i pa qëndrueshëm në dëshirat dhe në tekat e ti? Jo, më beso. Faleminderit. Ja, ku po vjen duka. Mos e keni pa qërqizin. Lurdra tua jenë, zot. Prezdi pakat në janë. Qërqiz. Ti... i diti gjitha. Para teje, si tu është i dashur, unë e kam hapur librin e fshetë të shpirtit, prandaj shko ti tek ajo. Ngul këmbë të shikosh, atje që ndrot derisa të të pranojnë, pa e takuar mosea. Nëse është duke mbajtur zinj, zot, siç thon, nuk është e mundur që të më takon. Atëre e për ti të ka përcen çdo prag të mishtjo dhe s'po pa e takuar mosea. Po, nëse më pret, çfar ti them? Atëre, zbuloj atë zjarin e dashuris. I thuaj se besnik për jetë kam për ti mbetur. Ti hau këti ma thaj mund t'ja qasht shumë bukur, apo jo? Më mirë dhe t'a t'gjoj nga një djallosht t'i ty se sa prej një duke e hjerën. Unë nuk mendoj kështu i të. Beson, djallosht. Kur se shikohë në rinim të ndë të bukur, thot se ti si e djallë. As buzët e djallës t'u kjanë më të njoma dhe më të kuqe. Zërë ju t'jo, ti në losë një zavashe. Se kur ke lindur për që janë grua. Një, katër, a, pesë vetën e ta shëqërojnë, në qofë se nuk do më shumë. Në më mbarofsh të prosit a dish. Do t'jesh i dhirë si zot yt dhe i pasur si aje. Do të mundohem t'ju afaj zemrën e saj. Por të vështirë kjo punë. Kur gruaja ti duha të jenë mu. Po edhe në nuk ndresht, le të ndrejt i prashjarit,
Gjdo gjë rregullohet, zonja ime, arnohet me diçka. Virtyti i prishur arnohet me mëkatin dhe mëkati me virtytin e prishur. Në e përqes kjo silogizm i thjesht shumë mirë, zonja ime, në mos po, s'kemi që bëjmë. Por e të gjove ti qërë tha zonja, zonja dha të cilin një ashtë budala, pra dhe tukje zonja. Zotëri, unë u thesh të të menin ty. Ah, një keq kuptim i vogër që ndrehet fare kolaj, zonja. Të të bëj një pyetje? Më përgjith boj, micka ime e vërtyqe. Përse më arrezi, zonjë? Për vëllain tim, budala. Oh, unë mendoj se shpirti i ti tani është në skëter. Unë e di se shpirti ti është në parajs. Atëre, përse më arrezi edhe vajton, kërë e di që shpirti i ti është në parajs. Ata, për të toa që e budala që në zonjë, dore ty e të gjohë që ka zonjë, zonjë atë në cilë e jashtë zonjë, për në e cilë e jashtë budala që. Qëtua për këtë budala, Malvonio? Do të regulohet, do të ndreqet në po, ime? Po, zonj, do të regulohet dhe do të ndreqet, po kur ta zërëngërsh i të meshëm i vdekjes, dropitja! Kjo e shumë e tërshme për të mënë qmiri për shumë mirë budalajt. Perëndia të dërgoh një dropitje të të mesh me maliqë që të ta ndreqë budalajt në tëmë. Po, kësaj që thua? Që ditem se si knaqet zonja ime me një kopuk të veqenë të tjilë. Zonjë, e kam parë tje se si e vuri për fund një tjetër lonë se punë e ti, një që nuk kam më shumë mënë se sa një gurë. Shiko si mbeti tani, po të mos qeshni dhe po të mos i jep një rast dhe të mepit. Ju sikuroj se njërës të mënë shumë që kënaqen me budalaj të tjilë nuk jam më të mirë se ta palashtë. Po, ty të përqenë shumë veti amanish dhe nuk të shionë asë gjë tjetër. A ti që është zemër gjërë i papajshën dhe paparëgjëpi me këto gjëre i duke në ti, është saq me përzoqë. E, ku se ty si preta popash, ky budala nuk të fyën me gjithë se di vetëm të talët. Kurse a i që është i zgjuar dhe zbëm gjë tjetër veç në qarton, fyën më shpesh. Të mbrojtë për ndjaj kënjeshtërë së zonja ime, se shumë mirë ke folër për budalej! Zonj! A, bashkë! Marru një kjallosh që ti të shirot flatet e me ti. Ty. Ti. Ty joj! Bilo dhe kotë, qiku! Mos ka ardhë nga anë e kontorsimit. A valaj, nuk jeti zonj, pa ishi pashë me ka ardhë me njerës për të qëndë. Po mirë, kush e ban atje të kortë? Daj, ma topi! Me ka, me ka, me ka, me Pozoj, shko shikone, e pas dërguar kontorsin, i thuaj se jam së mund, ose thuaj se jam shtri në shtetë. Thuaj e që nuk jam në shtëpi, thuaj që farë të duash ti nga të dhaj që në qape. Pozoj, po! Si që shikon, zotri, në shakate tua, u bën bajat dhe nuk u përqenë më njerësve. Oh! Ja ku po vjetë dhe daj ma juaj që ka cipën e truri shumë delikate. Për fjallë të nderën kështë gjysë një pjerë, ha, Gajo! Kush prete porta? A, një zotri! Po kush është këj zotri? Me, një tiron ke thatë. Daj! Dobi! Daj, daj, daj! Dobi me! Ha, daj e mirë, vëlla! Lotër, si e! Mirja, mirë! Po si e për zurëzo që më pikë të më gjesë? Unë shikon turbu, unë shikon turbu, unë turbu! Mu për të zinë të gjithëra, bashkë një një ejti në duha bashkë që... Po, ku shështë kë njeri? Ku një kush? Djarë dhe duka... Më në të më në njeri sëtë... Më shumë e ratë malë dhe... Shë e më në të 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 vogëlë, do të marrë për fare. Të du, të do të të tua, që në busë e bari, e me... Në që kujt i njani dehu? Të mbyturit, të marrit edhe budalajt, zonjë. Një glegra ki e mbyt, tjetra e vdes fare, kurse treta e mbin, zonja ime. Të lutem shkoj thirr doktorin sepse Dajoja im është në gradën e tretë të dejes, domethënë është një mpir fare. Dgjoni edhe. Shikoni se si punallaj të kujdeset për të marrin. Topi pik.
Dobi prej! Zaj! A i të nosh i mullë këndë kërkon të takohet pa tjetër me ju. I thash se ishte së mullë, por a i më thase këtë gjë e dinte pra në kardur. I thash ma di që jeni dhe një, po më thase dhe këtë e dinte dhe pra në kardur të flasë me ju. Qëfar të temzojnë, a i dinte të gjitha? I thoni se nuk do të flasë dot me mua. Ja, thamë zonë, edhe këtë. Dhe a i ma u përgjej se do të mkune da mjesi u gati dhe do të presë gjërë të flasë me ju. Po qëfar njeri ju nga qërka kë? Njeri i zikim njërë si të zonë. Qëfar buri? Shumë mi pa njërëzishëm, dhe njësa kërkon me do e mos të flasë me ju. Do më thënë si është, sa vjeqësht? Sa vjeqësht? Jo aqi vjetër sa për qenë burr, po jo aqi ri sa për qenë qunak. Është si një pishtaj, e pa përmirë, ose si një mollë maj hoxhe, po e pa rirë si shduhet, me një fjarë është as të hapa, as të hupa, as djaloshë, as burta da, ishte bukuroshe dhe koj shpatë që rataj. Le të hy, më frit një shërbyesen. Shërbyesen! Kishe, kima be më hy. Leta të qenjsh për sëri, bajlozin e ursinit. Cila nga ju është zonja ndërruar e shqipis? Por me mua. Do përgjigje mu për të... Qëta se rone? O, më e ndërshmja, më e ëmbla edhe më e pastra bukuri. Ju lutë, më thoni cila nga ju është zonja e shqipis, sepse unë nuk e kam parë kur. Unë nuk dua ta njësë fjalimin tim, sepse jo vetëm që është vishkruar shumë bukur, por unë edhe jam munduar shumë për ta mësuar për mëndësh. Më bukuri të mira më sutalli me mua. Unë jam shumë i ndjeshëm nga natyra edhe fyem edhe nga shenja me vogël e kisjelljes. Nga cili vënd vini, zotri? Kjo pyetje nuk përfshihet në rolin tim edhe unë nuk mund të dalë jashtë temës së fjalimit tim. Mos jeni gastor? Jo, moj zemra ime. Dhe betohem për dhëmbët e dinakris që unë nuk jam ai që jam. Ju jeni zonja e shtëpisë. Në qoftë se nuk ja ha të drejtën diku tjetër, atëherë jam unë. Sigurisht, nëse jeni ju, ju mundi hani të drejtën vetëm vetes tuaj. Por unë nuk dua të dalë jashtë temës së fjalimit tim. Do ta nis fjalimin tim duke lëvduar bukurinë tuaj, pastaj do të shkoj në zemër të kumtesës sime. Kaloti pjesa më e rëndësishme, lëri më një anë lëvdata. Po unë jam munduar shumë për t'i mësuar përmendesh edhe veç kësaj janë dhe plot me poezi. Dhe veç kësaj janë tepër të shtirura. Ju lutem t'i mbani për vete. Dëgjova se ishit treguar tepër i pasjellshëm tek porta shtëpisë ime. Ju lejova që të hynit brenda më tepër për t'ju parë se kush ishit sesa për t'ju dëgjuar. Nëse nuk keni çmendur, ikni. Nëse keni dy mend në kokë, vini shkurt. Duhet ta dini se nuk kam unë gjetë të dëgjoj fjalë boshe. Po, në doni të ngrihni vela zotri ati keni do të marrë. Jo, marinari, mirë, unë do të kundem edhe caktu. Sa ti mo, hajde more këtu. Zoj, ju lutem, zoj. Zbuteni pa që gangin tuaj, zoj, zoj. Lisëni, çdo shironi. Unë jam një kumtar. Oh, duhet kemi ndonjë lajm të për të të mëshëm për të kuptuar. Çkurse tregoni kaq i sjellshëm. Kryeni porosin. Porosin që më kanë dhënë të kryej, zonj, duhet ta dëgjoni vetëm ju. Nuk kam ardhur t'ju sjell ndonjë shpallje lufte, as ndonjë kërkesë në nënshtrimi. Në dorë kam degën e ujirit. Fjalët e mia janë plot paqe. E po filluat të flisni të vrasht. Kush jeni ju? Ç'kërkoni? Vrashtësinë që tregova më mësoi mënyra se si më pritën. Kush jam unë dhe çfarë dua, janë po aq të rëndësishme dhe të fshehta sa ç'është bashëria. Për veshët tuaj diçka e hynore. Për çdo vesh tjetër, përdunim. Na lini vetëm. Hopa, jashtë tundu. Dua ta dëgjoj këtë gjë hynore. Pa na thoni tekstin tuaj, zotri. O zonja me ëmbël, ku me e tekstin uaj? Në kraharonin e orsinit, zonja. Në kraharonin e ti, në që kapitull të kraharonin e ti. Në kapitullin e partë të zemës e ti. E kam lexuar, është herezi, keni që tjetër për të thonë? Zonja nderuar, më lejoni t'ju shoh fytyrën.
mos ju ka dërguar zotëria juaj që të bëni negociata me fytyrën time, tani dolët nga teksti, zotëri. Por, do të angrejmë perden dhe do të atregojmë pikturën. Voilà, monsieur. A nuk është bërë bukur? Shumë e bukur, nëse e ka bërë në gjithën zotë. Por, stoli, zotëri, nuk do të aprisha sërë, asë motë. Ngjyra e bukurisë. E kuqe, e bardhë, të cilën vetë dora dinake dhe ëmbël e natyrës e shtrojë me aq dashuri. Zoni do të ishit gruaja më mizore në botë, nëse këtë bukuri nuk ja lini në trashëgim botës. Nuk do t'jem ai zinurgur, zotri. Do t'jap lista të ndryshme të bukurisime, dhe çdo gjë do shënohet me kujdes në testamentin tim. Për shembull, do vuz të kuqe, dy sy ngjyrë me qepalla, një mjekër, një qafë, edhe kështu me rrallë. Nuk keni ardhur t'i thuni lavë dhe bukurisime? E shoh se ç'jeni. Jeni krenarë. Për djallin vetë të ishit jeni e bukur. Im Zot ju dashuron, një dashuri e tillë është më katër mos shpërblerë. Dhe si më dashuron? Me adhurim, me lotë pa këputur, me pshërëtima e në rëmkime zjarë. Por unë nuk mund t'a duar. Është e vërtet, ai është pismik, i virtytshëm, i pashëm shumë në lulën e rinisë, të gjithë e lavdrojnë, është bujar, trim, me që ta të nuk mund t'a duar. Përgjigjen time ai tashmë e ka marrë shkurin. Si kur t'ju doja si ai, të digjesha, të roja plot brengë dhe pikëllim, ky refuzimi juaj nuk do t'kish kuptim. Nuk do t'a pranoja. Pse? Çfarë kishe për bërë? Tek porta e shtëpisë suaj do të ndërtoja një kasolle prej shelbi. Do të thërrisja me shpirt brenda në shtëpi. Do të shkruaja vullime besnike për dashurinë e mallkuar edhe me zë të lartë do t'i këndoja në mes të natës. Do të klithja e min tuaj kodra me kumbojse edhe ajrin do t'a bëja të vajton të Olivia! Oh, paqe, nuk do të gjenit kur në elementet mi distokës edhe qili deri sa të më më shironi. Ju mund të bënit shumë. Nga të zërë jeni? Nga një derë me madhe se shdukem. Ndo se fatin nuk e kam të mirë, jam fisnik. Ktheuni tek zotria juaj dhe i thoni që unë nuk mund t'a dua, dhe më të mos më dërgoj asë një njeri tjetër. Vetëm nëse vini përsëri ju dhe më thoni se si një priti këto fjallë. Nam të mirë, falem njerit. Ju luke merini këta si shpërblim? Nuk jam postierë, zëmë. Shpërblim kërkonim zote dhe jo unë. Rënç në dashuri me një zemër gur që ashtu si zjarri tim zoti, edhe zjarri juaj u shoft me përbuzje. Lam të mirë, me bukurim i zore. Me që deri jemi mu? A i derë me madhe. Si sa duke ndonë se patin se kanë të mirë janë pisni, bëj pese i e vërte. Se gjuha jo dhe të tyra, shtati edhe sjelja, ta shpalin fizikërin. Me nga dalë, Olivia, me nga dalë. O, si kështu, ka që pa pritur të njitë të kjo sëmundin e dashuris. Në ndjej se si kërë mirë këti dialoshe këti në së parë kuptuar, dhe për tonë në sytë e mi. O, pra, le të ndodhë. Malinq! Udhëro, misor, këtu jam dhe shërbimi tuaj. Oh, shko me prap të ari atë kasnetin e kontit, atë t'jaroshin grinda vetën e tuaj se... Po? Ka arruar në nasën ti? Ka arruar në nasën? I thuaj se... Më në punë! Se nuk duha ta mbaj me shprisa të kota të zoti nuk janë! Ta! Po, që... Urdo! Nëse vjen për sëria i dialoshin për sër... Po? Ja the mund arsyen se përse... Po? Shko! Po? Shko! Më falë, Shantonio, por nuk mundesh.
Fati imi kesh mund të prish edhe fatin tuaj, prandaj të lutem, do të kërkoj të më lesh të duroj vetë. Ora tregon ku do të shkosh. Do të ishte shpërblim shumë i keq sikur disa nga këto hallet ju binin edhe juve në kokë. Tregon ku do të shkosh, të lutem Rodrigo. Mua nuk më quaj Rodrigo. Emri imi vërtet është Sebastian. Baba im ka qenë Sebastian i Semalinës dhe di shumë mirë se keni dëgjuar të flitet për të. Kur ai vdiq zotri më la mua dhe motrën time me të cilën kam lindur në të njëjtën orë. Për zotë nuk deshi, zotri, që të maroni të dy së bashku në të njëjtën orë. Ose më sakt ju, zotri, e ndryshuat këta. Disa orë para se ju të mëndzinin nga valet e detit, motra ime u mbyt. Një motrë e cila ndonë se thoshin që më gjanta i shumë. Prapë shumë të bërga bukuria që kishte. Ajo kishte një shpirë, zotri, për cilin edhe vetë zilja nuk mund të thoshte që nuk ishte bukur, por ajo tani është mbytur. Do nëse më vazhdoj të ambyt në lotë kujtimin e saj. Të më falë. Të më falë një mëzot që nuk ju kam shërbyer mirë. Nuk është asë pak fa ju të atonë. Edhe unë jam përpikur mos të të nëzirë të lashe. Në qose dëshëroni të mos më nëzirë të lashe. Për dashurin ti me lëoni që t'jem shërbëtori juaj. Të lutem, po deshet mos e lëndosha të që ke shpëtuar, më mirë mos e dëshëroni që të t'jem. Më beso që kam kaq shumë një njojë në zemër sa për gjën më të vogël sytë më të rathoj me lotë. Le të ndarim me njëherë. Po shkoj në borrin e kontorsinit. Lam të mirë. Në borrin e kontorsinit të nuk mund shkoj, sepse atë kam shumë armiq. Ndryshe do t'kisha quar vetë. Po prap do t'vi. Se e shumë të dua unë ty. Se që nuk ka rrezik që nuk e marrë në sy. Sebastian! Sebastian! Mos ishi tani te kontesha Holilia? Po, tani isha. Me hap të shtruar erda deri këtu. Ajo e fejtë të unasë, drej. Nuk do kishit munduar deri këtu, në rase do ta kishit marrë vetë. Përmesh kësaj, ajo shtonë, se ju, do t'i thoni zotëri suaj, se ajo nuk ka më nevoj për ta. E me një gjithë tjetë. Që sot e tukje, të mos vini më për dashurin e ti, veç në mos ashi për të nga treguar se si e ka pridur a i të të refuzim. Mere një unasëm. Nazëm një andash zonjës nuk e dua. Më fali një zotri, për ju, ja hodhët me përbuzjet e kërë dhe dëshira e saj ishë pashtu të kthejt ajo edhe ju. Ja ku e geni nëse e doni, në mos për një akuzoj me një që në da marë. Unë nuk lash unë nasë për të. Qëpër thot kjo grua? Vetëm nëse është ma gjepsur nga pamja ime. Vërtet, me sy më mati mirë, aqë shumë sa thashtë e sytë jam orën gjuhën më qafë, ajsa shpesherë nuk lipët do të vjanë. Ajo më do me siguri, të dina kërje pasionit të saj e dërgoj këtë lajmëtar të sërtë. Nuk du, në të më ju zotë, uaj nuk i da asë një. Unë jam puri që ajo do. Në është kështu, më mire shkreta do të qëtë kishtë e rënë në dashurim e një ëndër. Ndërimi petkut, e shoqë që likë qenke, ku armiku i shpirtrave mund të bëj shumë dëmë. Sa lehtë qenka që iluzioni gënjështar të hedërëj në zemën e një gruaje. Ndoshta fajin e ka natyra jo në gjorë, jemi gatuar të tila, nuk e kemi në dorë. Si do të shkoj kjo punë? Imzote dashuron, unë e shkreta digjen për t'imzotele dhe ajo për mua përvillohet gabimisht. Si do të shkoj kjo hall? Përsa ko unë jam burë, imzot nuk mund të më dashuroj. Po t'i jem grua sërish. E shkreta ti, Olivia, që për mua më ko do të pshetish. Si do të shkoj kjo punë? Ko? Veç ti e ke në dorë, jo unë! Falë, kam njëdur shamirë! O, më vërtesa jo të fjerë! Që mos jesh në shtratë mbas mezit të natës, do të thotë që ti jesh në kampë që në pikë të me gjithë. Me ta thëmë drejtën nuk e di, mirë e di se me uzgjue vonë, do me thëmë me uzgjue vonë. Ti në zilë që a përfundimet të cilat unë i uret.
Të mos të jesh në kamë që në pikë të mëngjezit dhe pastaj të shkosh të shtrihesh, është një lojë si kur ti duhet të ngjesh, pikërisht atëherë kur duhet të shtrihesh, e kuptove? A e marro? Na mund nga i po që me e marro? Aaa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 a
tu, do cano como eras, dele com o cheiro. Não queres para respeito para vendim, para dinheiros e de para cor. E se eu me dei, se eu me descarta, né? E respeitou-me, chume com, me cano de tona. E há um prochamo de um dito ali tempo. Bobi, pé! Urra, urra! Tu há de fras rápido, rapaz! Põe de jo! Vem de sazona! E o cara respeitou a cidade, o tio cara. Aí os lucas falam que nós vamos assim, ganho aí. Pô, mas se ganho aí estouro! Pô, não vai ser tão lindo que tu, do que rei do na marzinha de Sadalini! Não mostro todo o porito mir, te dá lindo de Xandep! Se aí os gavi que o aranha o tambar! Oh, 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 o tambar, mãe! O tambar! O tambar! O tambar! O tambar! Posso ser o que? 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 Maro! Estou na tavolina! Sonho chan Maro! Na raça de Ismor, mas um das amigas sinas, sonho se sabe para bufir de sair, da cachalou e tomou-se e bindas que te urri, já se de como estima e ia-te estruar. Aí eu dou-te mar e vês te guisa, te pecorra em pactador! Tua é um filho, ou seja, a fé me goi a que lhe me tem. Oh, boi do rio, tobe bem tem um brânia. E a curta era até que nem a ideológica a contorcine. Zona aí, mas se curis pica lua, pac. É sá para malixin, lerman em muandor. Mostra uma frente em mar, é mostra pacha a mão, aí sabe as tremas trap, por o que está lá do pano de gás de botas. Na tregunda em bicho caputa. Paqui, rígen, se muro que cai malixin. Mas... Ah, porra, que já diz que as murgo nem que já lê, se tchene nem que já lê. Ah, isso é esse murgo. É isso, mas é nem que te flique. E para o gomar, se eu canso a ti, rego a pali, mas não é só para não se pagar. Só que tu que pede, e se contou de isso, de que vai a decuxa sem piedade, se lhe meto. Ah, pica. Pica. Que tudo de merda de marim. Marim, te faz que é meu lindo peixe. Te usou pita? Foi a... Do të mërë do t'i shkruaj disa letra të dishim të dashurie e do t'i ahirate ka në me vetë. Ku ka gjira e sirit, ka qenja, ka qinja, go marim ka kujtoj se kujtet për ta. Pa u t'i të shëmbullë e shkrimi t'i me të zonës, se në të shkuarëm, asë mjëra ka një nuk e t'i kush ka shkruar të letra të. E kupto, pa shajdoj të pa, pa të do të dalë në zemë në në kokë. Do me pejtë, edhe une. A jo do të erë disa letra, a i do kujtoj se e ka edhori me mbesa, dhe se a jo ka rënë të dashurin me ta! Do të shpirë të këvoni ku do të hëtë letra! Shpejto! A jo të e për pasha marë, edhe jam e bindur, se farmaku i ndo të akrije të punën, edhe talja, hopa në shtratë, edhe shini në nga me katë punë. E për të shini në shtratë, si në në të ta! Paus bi... Përëmbe, se buku, rismëje, unë për ty moj dorë në cas, flerë! Përëmbe, përbes është vajtë që me mirë është. Ashtë si një matke vogër që ma adhuron. Pra dhe muëm kanë adhuruve një herë të vëgjenë. Ajde, përëmbe, është ajde, ajde shkojnë flerë, edhe dhe gjënë prit-prit. Dërkojnë nga shtëpia të ndojnë letët të nga dërkojnë ndojnë të olës të... Di që të bibej! Urdo! Mëse marrësha mesën tane të di që jam pika e budalë! Frikë! Ti kua e të nga dërkojnë ndojnë të olë nga shtëpia? Panë mëse marrësin besën time, mëse më thanqin të bibej! Po, mëse marrësha mesën tane, mëse më besën në për asja! Pa! Ta si pritë të bajtë i vonë, ku të shkojnë dani? Elbi ma i gotë të bibej! Edhe unë kam vetë, do pa guasht, të kupë. E, merë, adë, merë, merë nga një kohë. Një kohë, një kemi. Shkë shkollë dhe kënga pa mua,
muzik! Mirë më gjesi, miqë! Mirë më gjesi, zotë! Mirë më gjesi! Qeshqesi, ma këndoni pak edhe këngën e vjetër që kënduat më rëmë. Mu duk sigur ma freskoj edhe afshin që më djek në shpirt, por si e i flati më... I më gjesi, kër e cilë të më shpejt, ma këndoni një strofë. Vajta, kalova, gjitha... Në falim, zotë për aji që këndon të nuk ndodhet këtu. Kushtë të shpejt? E shta, loqoja i zonjës Olivia, i në zonë ndodhe tua për ta pras? Ma të rrisë shpejt! Ma të rrisë shpejt! Dhe gjërëta të vija, mund të t'i gjoj pak muzikë! Djelosh, në të dashurohë që ditë atë svilitjen të ndë të ëmbëllë, kujtom! Dhe gjithë të dashuruarit jam qëtu si unë, të dridhur dhe të turbut në gjithë gjithë, përveç ataj krejesës që mbajnë në shpirtë. Atë për qenë këtë unë? Mbom të vërtetën e zemrës për shtu lurë në front, dashuria. E the shumë bukur djallë! Por ka të tine dhe shumë bukur? Irije! Po, duke të zemë në syrin tënë është bërë perëndi di për që t'i dashuron? Apo nuk është e vërtet? Si urdhëroni, nëzot. Shmiri është! Ju shëmbëlem juve, nëzot. Që nga shumë plakë për ty. Sa vjeç është? Po, paka shumë sa ju. A, nuk që nga asë pak për ty. Burri duhet jetë më i vjetër se sa gruaja, se të ndryshe nuk do t'a dojë. Zemrën e saj, nuk do t'ketë për vete. Ma vashtisht atyre që ne themi, ne burra, dëshira tona, janë më të lëkundshme, më të brishtë, më levarashtë, se do të grafë. Ashtu vërtetin, zot. Ajo që ti të shuron duhet të jetë më e resit aty se të ndryshe nuk do të duash. Femë, si të rënda filat janë kretë, sa një të zojnë, u bjenë gjithë të shpejtë. Ashtu janë vërtet. Edhe kjo është kulmi i mjerimit, të vdesësh mu në mes të lullëzimit. Ma e këndoni pak e të këndoni. Ata kam mine vjetër që këndonë në brëmë. Të gjojnë e qërë qërë. Êshtë... E lashtë. E po. E po! Jeni ka një zotri? Po. Këndonë. Po, shumë e vërtet, sepse kënaqësia në mos sot nesër paguhet. Të dhënë të perëndia e mëkatit, të dhënë të një jetë të gjatë, zotria dhe të qepë të romaqeci, një gjamatan të aftaj me danca, si në shpirti ma pas një florinë. Pura me karakter, me forë që se... Kriktani! Në kërë në vërtet e që të zgjidhin punë dhe fotos, po dhe po pozicinë në ishte një lundrimi mirë pakën. Ika, ika, zotria, rrash, Në lini vetëm. Hajt! Edhe e njëherë që kështë. Shko, shko të kajo që e zemër ma sfilit dhe i thuaj se e, mbi që do gjërë të kësaj bote që ndronë, veç zjarë që kam në shpirë. Nuk më ju nësu asë bajtë e pasuris, asë një dhënë ti që më ka falur fati. Shpirë tim do veç stolinë e saj të bukur. Po, si kur të mos ju të ashtërojë? Nuk pranoj për që gjithë tjo. Duhet të pranoni! Ta zëmë se një grua, ku i dihet, ju dashurona, ashtu si që
bashkë është fort, sa ty që kam unë shpirt. Nuk ka zemër grua e të duroj një zjarë të tjilë. Nuk ka krasin që që zmesi dashurije që mund të ndjej një grua për mua, sësa ajo që ndjej unë për Olivia. Me gjitha të unë ti që... Pa ndi ti, o që që... Unë ti se si dashurojnë krat! Po aqë besnike i një dashuri sa edhe ne. I matë kishtë një vajzë, cila kishtë edhe me dashuri me një burë, si që mund të bia unë, da zëme ju. Po të isha të grua. Ma të regoni, mistari? Qëpra të regoni? Si një libër me faqe të bardha. Ajo nuk e shprehu kur dashurim, e cila si krimbi në lule ja brete për ditë faqen katife. Zemër lënduar, goj kyqur që ndron dhe ashtu si monument durimi me buzën e gaz. Ashtë kjo dashurim. Ne burrat flasim shumë, bëjmë betime sa për sy e faqe edhe jo me zemër. Se të gjithë e din që bete shumë ta mbysin dashurim. Mos vdishin nga dashuria, motra jote? Ta mgellur vetë mu. A do të shkoj për sërit e kjo grua? Po, qëqit. Shko shpet edhe jepi këtë gjevajnë. Dhe i thuaj se sa shumë e dua, dhe se sa shumë po vuaj për te. Ai, menina, por favor, chupa-lhe uma, chupa-lhe uma!
shërbëtorët e mi më pinden me njëherë edhe shkojnë të kërkojnë, kurse unë rri e presë betë në ngrysur, dhe do shta pëjsi kur ti sahatin ose luaj me të spirë e mi. Ma vrohet topi beru, edhe përshëndet. Po, a dhe dhe gjallë të njerë të shtimë. Por ti e marë, qëtë marë? Unë i e japë dorën jarë, shtu. Edhe e shuaj busqe shëndime të zakonshme me vështrimin e rrept të kontrol. Edhe të një betë të jetë një grusht apë nuk nga. A dhe i themë, dobi, kushërini, fati që më dhamë besën të ndë me jepë të drejtën të të quaj, shtu. Si. Duhet ishti dorë nga pia. Arge, pacaj. Për me pacaj, ti e kalon kohën të ndë të quar, fesarin të ndë të quar, me një kalonës budolat. Ju ka në presë për muhe ka fjallet. Me një vare në ruaga. Ua ju pa për muhe, e dita që për muhe se shumë veda të rrasin për dalë. O dhe që shka? O, një me dhe rasta ku i vjetë që e këta kush. Sa që fyrë do jetë së kur ta me zojmës dhe të natë. Por kohë dhe që fyrë shkrimi i zojmës. Kështu i bërë mësët të ajo jutë, utë dhe jetë. Kështu e përne për madhe, s'ka pikë dyshimi që shkrimi saj. Zatë të dhejë, që të më thamë kjo mërë? Dashnori të panjohur, bashkë me urimit e mija të përzema, dha. Ta marë frazat e saj. Edhe ty lorë të mja tjeta, ta marë në shtuar. Ja, edhe vula, unaz e saj, me të sinën ajo e ka zakon bulos letrat, është zullime. Ku të më ti të shkru, më dha? E hau! Zoti e di se ta shuroj, po cili? Buzë mos ke vizi, të fshetën se zbuloj. Të fshetën se zbuloj. Po si kur t'i jeshti, mali. Shkovan, që banik! Atë që durua e urdhëroj, por heshtja zemrën ma ka shkuar, si dyllin thika a i më shpoj, më i a i më ka rëpëruja. I gja gjazë shumë vështirë. Të thashtë që se të angë vajzë. I a i më ka rëpëruar. Patani! Të më ndohem pak. O, bo, qa gjellë të i mori dhe ma. Dhe me qëvaruri o vërsulski pelë. Frikën mos jaki, madrës. Disa lindin të mërejnë, disa e fitojnë madrinë, kurse disa të tjerëve madrinja ju hivet për sipër. Fatë ytë po të shtrinduar, qafu dhe shpirti ytë dhe ti për qafoj. Dhe që të mësohësh me gjëndjen tënde, mund të arish flaketej në kurën tënde të përvojdur dhe duku i freskët, i kundër shtërdajos, i vrash për shëmëtorët, gjuajote me tëtë fjallë të më dhavë, si në ndryshe nga të gjithë të tjerë. Kështu të këshilon ajo që përgjerohet për ty, mos e haroa të që ti përqev shumë qërapet e tua të verla, dhe që ka dashur gjithmon të të shoh me lastika të lidhëra kryq, mos arro për të them këtë këtëzim se marrësha këtë duhet, në qovë se të dëshiron, në mos porri që aja, ashtu si je, kryshe këtor dhe i patin, të prejnë vishë të fati, ajo që do të dëshiron këtë këmbin të gjendim e saj me tëmen, fat miroshja. E mirë... Drita,
e ditës, e fusha e gjerë, nuk mund të spunoj më shumë se kaqë. Do dhe jenë kryetartë. Do të filloj të letoj autorë politikë. Do t'ja punoj topi perët. Nuk do të kem të bëj më me njërës të ullët, sepse shto arsimirë është t'im të besoj. Se zonja ime më dashuron, falenderoj urin tim se jam i lumtur. Do dhe jenë njëri i veçantë, enigmatikë. Do të vesh qarape të verra, edhe do t'i lidh plastikat kryqë. O përëndi, tu pas të me një shtes. Nuk mund të mos e dish se kush jam unë. Në ma pranosh dashurin, tregoj e këtë me buzëqeshjen të ndë. Buzëqeshja të ka hirë shumë, prandaj vërë buzën në gas, sa herë që të më dalësh në sy, i dashuri dhe i hëmbli im të lutën shumë. Të faleminderit, o Zotë! Do të bëjë qesh! Do të bëjë së më thuash ti! Marlo! Vetëm për të shpike që mëre, jam gati të martohem e ty! O, Tobi! Zojusha fali edhe unë! Dhe më kërkoj pritë ti dhe vëllit se një shakaj si kjo! Jo, sërë! Do të më shkëmë të në qafë të bime. Jo, që qafë a jeme, që? A do të më basë liri në moja sike, edhe të përë, rropi rytë. U dhe që bona u remeni. E ke futur me i edhërin të tjilë, sa do të shmendë të rupës gjojë. Do me thëmë, u dhe ka letra? U dhe! U dhe si kom marë nga rakia. Unë, në doni të shini fritët e kësa e pune, vështrije një mirë kur t'ja franet zonjën. Në cakë! Ta këtë mbathur gjura peto me! Gjusha jo se honë me pëstotë! Plastika! Do i ketë të lidhë ma kriqë! Dhe mund që ajo urëm! E dhe gomari do i ku të qeshë! E në gjëndin e pikullua që ndodhe zonja, jam e sigur që do e përbuz qëllë! E ku njërë! E dhe Tanja, e ja të shkojmë të shohim, dove kjo puna? Jam gati të të ndjek gje në portat e ferit, moj dialuskë! Hajde se, në falim të dërë! Se! Hajde se povije dhe unë, e! Ej, pini, e! Me muzikën jeton ti gjithmonë? Jo, unë jetoj me kishën, zotri. Mos je që kishtar? Jo, unë jetoj në shpinë time që është pranë kishën, zotri. Është njësoj si kur të thuash për mbretin që është varfanjak, se ka shpinë pranë një varfanjak. Ta mëmë, zotri. Vedëm që si ka narë në kotë, gjdo mendimi vyër që vjen në kukën e një buri të mënqur është ta mamë si një dores për i lëkure. Sa për të bëhet pas, pak pis, praf e këthe se praf. Po sigurisht a i që ti të flasë bukur me fjallë mund t'i bëja atës si të dojë. Pra ndaj do doja që motra ime të mos kishte emë. E pse kështu? Si pse, po se është vetëm një fjallë, më zotri. Edhe po të luash me atë fjallë, kam frikë se më bëj motrën. Jo, vërtet fjalët janë bërë më provokuese që kur kam filluar të lidhni me zinxhir. Çfarë provash ke për këtë? Nuk mund të jap asnjë provë pa fjalë, zotri.
se vërtet fjalët janë bërë aq të rënda, sa që me anë të tyre unë mund të provoj që pas kam të drejtë. E shoh që shqenge shagaxhi i madhe se vritje mendje për asgjë. Ai, jo zotri, jo, në fakt unë vras mendjen për diçka, por sigurisht që nuk e vras mendjen për ju. Po të mos e vrisja mendjen për asgjë, do toja që ju të ishit patuksh. Mos je që budallaj zonjës Olivia? Jo, zotri. Zonja Olivia nuk ka nevojë për budallin. Aja nuk merr një loqë për deri sa nuk gjen një burë dhe loqëja nga burin ndryshon sa që ndryshon sardelja nga ciron, ka vëmë se burin është pak më i madhë. Unë nuk jam loqëja i saj. Unë jam shtërëmërues i fjallëve të saj. Pak më parë të pashte kontorsini. Aja, marëzia është shkërqen si djeli. Aja gjendet ku do në për botë. Do të doja ta shihja të më tepër te zonja juaj se sa tek zotria juaj. Më duket se e kam parë atje më në qëmërin tuaj, zotri. Mua më duhet të shkoj. Meri këto, ti kesh. Të dhëm të perëndia një mjekër. Po vdes për një mjekër. Vetëm se nuk dua të më dalë në time. Brëndash, zonja? A, nuk do t'ishte mirë sikur këto ti dyfishonit? E shoj që ditë ke të kërkosh bukur. Nuk është në një merit e madhe të mdisht të lypër, zotri. Zonja është brënda, do t'i them që po e kërkoni, por jo se kush jeni edhe qëfar kërkoni, sepse kjo nuk është puna ime. Te uri shindjako, të njërë, të pajtore. Është mjaft i zgjuar për të qenë budalla. Duhet më qëri për t'a luajtur rolin mirë edhe duket që ata që i tal, i vëzhgon me kujdes. Edhe si skifteri lëshohet në fluturim që do budalla i që i del për para. Jo, kjo puna e ti nuk është me pa vlerë se puna e një të zgjuarit. Se zgjuarësia e ti ka një kuptim. Ose i zgjuarit më rroset pa shpëtim. A në do me bej, po sa të problem që? Nuk më të po... Qo si falë, zotri? Gjithashtu edhe ju, zotri. Ndje e vëz garde, mesje. E vë si vë kësapit? Se e vë, unë e di frangishtën me formë... Nëjse. Por se nuk e më brenda? Me sa ime dëshiron ty një brënda në të shpi. Do t'ja tregoj duke hyrë. Ja ku po vjen zonja. O zonja më e ëmbël, qia ti lëshoft mbi ju një shiku ndërmimesh. O, sa i fort që nga dy djallë komplimenta, shiku ndërmimesh, sa bukur. Kumtesën ti me zonjë, zëri mund t'ja besoj vetëm veshit tuaj shumë të hollë dhe dashamirë. Shiku ndërmime, shumë të hollë, dashavirë, këto fjallë do të me shkruve me njerë. Maro, mbyllin i derën e kopsit dhe molinit atë gjori. Po, të rrasë, hopë, jashtë, tundu të mërë, tundu, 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 e bëj sepse është detyra ime, zonjë, shërbimi im. Shërbëtorin tua, i zonje, dashur e quaj një vjër... Qeqis! Shërbëtori im, bota e unë, bigazi kur një shtirje unë, të quaj i kompliment. Ju një shërbëtori kontorsinit. Edhe a i juaj, pra unë shërbëtori i kontorsinit, janë shërbëtori juaj. As nuk e kam dërmënd. Sa mirë do t'i si kur nga një prikujtesis a i t'më pëshirë. Zonjë! Unë kam ardhur që kujtesën tua i t'anëzis për të. Oh, ju lutem shumë mos, mos më flisni më për të. Por ju, nëse keni ndo një lutje për të më bërë jam gati të adëgjuj se si muzike qejme, do të më duke... Zonjë, zonjë! O, ju lutem, ju lutem, Olini, ju them dhe të një fjallë! Pas asaj magjie që ju bot këtu herë në fundit, unë ju dërgova një unazë. Kështu gabova veten, shërbëtorin tim, ndoshta dhe ju. Ju mund të më gjikoni si të doni se me dredi të turpshme, unë ndodha t'ju kthej diçka të huaj. Valç me nduat. Ju e dënuat me vdekje nderin tim, të bëj gjatë mendime shumë të tmerrshme të zemrës më mizore. Ju tani shikoni qartë, jo gjatë si një, por një ty mbulon zemrën time. Të flisni ju tani? Më vjen shumë keq për ju, zonjë. Ja, kështu fillon dashuria. Jo se të gjithë e dim që shpesh keqardhje ndjejmë edhe për armiqt. Sa hati më qorton se po humbas kohën kot. Djallor se nuk do t'u mbaj më gjatë. Por kur t'ju piqe të mëndja dhe rinja, gruaja jote do t'kor një goxha burë. Andeje ke t'u në... Shkoj! Zonjë!
torcini? Ju lutem prisni pak. Zoni, çfarë mendoni për mua? Mendoj që ju nuk jeni ajo që jeni. Po ashtu mendoj unë për ju. Ne nuk e keni gabim se asu nuk jam ai që sa do doja të ishit ashtu siç do. Ndoshta do të qenë më mirë, po. Ndoshta do të qenë më mirë sepse tani për ju jam vetëm një çmendur. Oh, sa ëmbël është edhe për buzja. Çerçis. Për të na filat e pranverës. Për bashurinë dhe nderin. Të betohem sa aq shumë të dua. Sa që dashurinë ta shfaq edhe pse ti e prit me përbuzje. Ndoshta thua përse ta dua kur ai më dashuron. Por ta dish se dashuria e dhuruar është më e ëmbël se ajo e kërkuar. Zoj, për të lirësinë time, zoj, dhe për imin të betohem se zemrën dhe besnikërinë nuk ja kam falur asnjëherë asnjë gruaje. Asnjë grua nuk është bërë mbretëreshë kësaj zemre. Prandaj lam të mirë. Edhe që këte jetutje nuk do vi më t'i delë në notët e orsinit për ju. Ojo, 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 të nuk e rea! Ndo sa vetën ti mund të përshtysh të kem pak dashuri për të! Nuk ka në fëtyrën e ti asë një shenjë të dukshëm i zorije, ba! Ska! Nuk ka!
Marishi, kam pasu qura këtë dërët! Me, likëta të lidhë më kërët! Ka mu të me verishmet? E ndoshë artinës e me ndjek pik për pik qishti kam shkruar me verishmet! Me të të shiri gomari kur mu të qesh, i bërë nga shumruga në fitir, të hape të një! Ate e shonë zonja, do i hi një drutë mirë, vëte, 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 e me gomari do e mari për të shamu e si! Ate, mërë, mërë, da shpirë shpirë! Nuk mund t'ju lija vetëm. Meraku që kam për ju mështu ju këtu, që është aq i madh sa më detyroj të merja një rrugë kaq gjatë. Jo vetëm meraku, por edhe kujdesi që kam ndaj jush. Që t'mos ju ndodhë dhe një qënë shtektimin tuaj në këto vise për ju t'panjora, që shpesh për t'huaj pa miqa në vëndet e gra. Da shuri malpone, unë përgjigjet i të rrugam veç. Falenderi dhe sinqeri shumë falenderi. Shpesh për live dhe i paguaj me këtë monedë modeste, por një qovë se unë dhe ta kisha gjepin të ngrota, ashtu si qka me dhe zemër ndocin e shumë shumë ndryshe me ju, Antonio. Qfar do të bëjmë? A i kim shojnë kalat e fanës për të qytetit? Nesër, më parë do të shojnë për një dhomë. Jo, nuk jam fare i lodhur, Antonio, dhe për më tepër do e ndë shumë që të ngryset, pa ndaj të lutem shkoj... Sebastian! Të më falësh, por unë në rrugë nuk mund të ndëm parezik. Njëherë kam luftuar me anijet e kontorsinit. Edhe kam bërë aq dëm sa sikur të më zonë dorë se shtotoj. Pra ti pas ke vrar njerëz të kontit. Sebastian. Dëmi që i bëm ne ishte vetëm në plaç. Megjithëse koha edhe natyra e grindjes ishin shkak mjaftueshëm që ne të derdhim gjatë. Dhe që atëherë vendosë për hir të tregtis, qyteti ti paguaj dukë Saraçit, por unë nuk pranoj. Edhe prandaj është me rrezik për mua që të bëret këtu. Atëherë unë mendoj se ti nuk duhet të bëj shumë lirish, Antonio. E mira për ne është të zëm një dhomë në budinë për drejt qytetit. Ndërkohë ti mund të shëtisësh edhe të kënaqësh syrin e pavën e qytetit. Merë kuletën. Jo, kuletën tuaj nuk kam të lutem. Merë, merë. Mund që të të ndesë në syrin ndonjë xhingël edhe ke dëshirë ta desh. Por përpiqu që të mos ia xhosh kot. Kuletën tuaj do ta kem kujdes, Antonio. Fiqemi pas një ore. Tek bujtina. Nuk marroj. Marcia, ia! Nu se prinde de gasul, Mario! Să fac, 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 fac!
nuk është për të qeshur zonjë? Edhe mund të mos qesh në fakt këto mastikat e lidhura kryqe, ma pengoj shumë qarkullimin e gjakut, por nuk përshpon. Po ti përqen një syri, është si shtot soneti vjetër, po ti përqen njerës, i përqen të gjithve. Pse si është puna, qëfar këta ndodhur? Mendimet e mija, nuk jam të zeza, ndonë se këllët, i kam të verba. Pusua, i ranë dorë ati që tuajt, edhe urdrat me të me zelë dhe zbaton. E një mëndëm po kur shkrivin fisnik. Malic, a nuk është më mirë të shkosh të biesh në shtrat? Në shtrat? Po e dashur, shko se pas teje do të vi. Zotin të shërohë, Malic, qëfar keqe ku se qeqë të shkuar? Në po të orë dëllë një më dy. Po e Malic, po pëse i dërtoj si ka pata e të keqe më të ka? Ikë me të shpyrtjen tënde! Bilbilat nuk përgjitjen sorrave! Frikën mos ja ki, madhërisë, po kur e kështë shkruar. Qëfar të kuash ti me këtë? Disa lindin të lëdhejnë, disa e fitojnë madhërinë. Qëfar të kuash me këto fjallë? Kurse disa të tjerëve madhëria, ju... Cingla me satanaj, prandaj!
Varë të me qëndjim në ndyrë. Varë e rizës të zutit e perëmi... Nuk e të felonis më të përën një kërë! Nuk kam! Aki nuk të dati për të do që vëra! Ma aki! Ma aki si! Ma aki! Ma aki! Ma aki! Ma aki! Ma aki! Ishtë të varë, ishtë të gjithë! Që të gjithë ju e një rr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 
lutem pranoje, një nuk ka gojë të mërzit. Edhe e një përsëri nesër. A ka diçka që unë mund të mos t'ju adhuroj? Në ma kërkovsh veç në deri ka cënuar. Kërkoj veç dashurin për t'im zot. Si mund t'ju adhuroj atë kur ta kam dëmuar ty? Unë ja lejoj! A të lutem, të përgjërohem e e përsëri nesër. Në djallë si ti në ferë do më shpjerot të Do loj mjeti mbrotës që mund të keshë, mos e le pa përdojë. Nuk e di se qëfar fyri i ke bërë, pa i që t'ka zënë pusinë, unë pushur me urretje dhe jetur me gjak, si një gjaktar, po të pret atinë fundë kofësit. Përndaj që kështë shpatën, se e ishte një trim që të merë gjak në veku. Keni gabim, zotri, unë nuk kam hasmërim as këmë. Hajde gabim, puna që ndronë të ndryshe, përndaj në qotë të vinë se tjeta, dire shpatën dhe mbrojë. Më falni, po qështë ai? Një kalos! Me një shpatit ka tremur, që e ka fituar të titu për shërpinët që ka përndaj pasaj. Në betej, është djali vek! Tre shpirtra ka ndarë nga tre trupat. Vetin e të mpujgjak mund të shuajnë vetëm dhimbjet e të meshme të vdekes dhe varin. Në ka qiftës e dajti, o në vrave o të vrasë, Po shkoj për sërit e këzonja ime të përkoj t'i kënë që të më shoshëroj. Unë nuk kam hasmërime as këmë, por kam dëgjuar që kam jata tipa që u bije nekas në qapë të tjerëve për të treguar trimërin e tyre. Këtë do t'jetë në njërin nga... Gjëtë i kapim! Se mërimi ti e ka burimin të këtyre që ke për ti. Pra dhe më shkonë shtëmi, për suaj të shkimin, dinë të luftim, të gjohë mua. Më falni, po kini mirësim të apërës një kalorës në shfar më njëre e kam fyër, jam i bindur që e kam bërë nga pakujtesia dhe as pak me qëllim. A, në gjithë. Më vini po zëtë si të... Do më dojmë të piti qëka, zotë e stanë, që rri pak me zotë rinë sa të vijunë. Shnapen, ma shmenë në këta, stikë të pejnë. Më falni, zotrije, dini që si është puna? Unë dhe i vetëm i gjak. Kajdojrë se atë qëndosë në ju për vdekje. Po, ju lutem më thoni si është aji? Mirë, ta shikosh këshu ma jashtë babë sa mursynin, por aji jam e përtet kundështari ma i shkathët, ma fatal, edhe ma qërkatar që këta kuni dhe ri, dhe unë do të qojt aji. Me petu. Ju ati shumë për faleminderit, unë jam nga ata tipa që duat të kemë të bëjmë shumë me priftërinë se sa me kalorës. Nuk e qaj shumë kokën për burëri. Jo s'kam që, a i është djalli vetë. Nuk kam parë më një trinë të atilë që të sune sa të grinë edhe që të kërë. Sonë që ka qënë shpatarë në oborin e shalë të persisë. Ua, kuku, që kam gjeti. O, të mi bejë, po s'po duhe me nëzëm belaje me te. U shërë në kusë të përmbaj, që ka zotë jasë kamë e zi po e përmbanë. O, dreqë, o dreqë. O, ta kështë ti që është ka që zotë me shpatë, kur se kështë ti në gjëftim. Shërë, shërë, Veç me feqë dorë prej këti një rufrinë, se po ja fali kallin për. Në gjithë mëtë? Mirë, viri këtu, mos e bëj vetër. Kjo punë do përfundoj pa unë bje shpirtrash. Qëndro këtu. Jam bu shamë në një që djallosh e djalli vetë. E në e jabba dy liver! Ashtë! Nuk kemi qëfa të përgjës. A i ka vendosur të ndeshe me ju me shpatë. A i zbetuar për të punë. Me qi se tani që ka peshuar punën mirë, ka vendosur të mos ju lëndoj, por nuk e në sedra, për shkatë të betimit që ka bërë. Përnda ti do nëzirë shpatën, për këte, shko, do të nëzirës, sa të që piti dyre, cëtëse. Se që ajë nuk do të preku. Zoti më ruaj, jam gati të them që nuk jam fare burë. E ne po e petë në zepë, ikë me vrapë mretë. Jo, samë që, shko, atyja do në deri që të matet në ju me zakonin e dy luftimit. Mirë po si u shtarë dhe fisni që eshte, ka vendosur të mos ju prekë, prandaj se nuk e në sedra, prandaj në dhire shpatë,
edhe shko. O, dash zote, e marë fjallin në të bebej. Më duhet ju sem që po e bëj kundër vullnetit tim. Mirë. Kam shërbyer me besë dhe dashuri të shenjtë. Kësaj fytyre që pandeja që ishte shembull i gjallë çdo gjëje që meriton respekt. I kam shërbyer 3 muaj në nder. O, po si na duhet neve s'kemi kohë. Ec! Sebastian! Ave! I në zotën dyve bukurin tënde. Natyrës vetëm shpirti i ligi vënjohë. Ka brënda arsirë. Nga jashtë, stolisu nga dhe pjalli. Primën. Sebastian? Foli me zjarë edhe duke që i beson ato që tha. Por unë jo. Vërtet që unë jam krejtë si vëlla, për para pasqyrës jam njësoj si aji, i veshur me rrobat e punërisë. Dhe është kështu, ja di për faleminderit së tu hisë. Ua, që djali pa ndeshën dhe zëmër lepu që qenë të sikur, e la shokun e me të batëve për sikur se njën të. Atë shkojo të jam një dajak të mi. Shko! Prit! Ha? Jo me shpatë ti? Jo me me shvulla, me shvulla! A i ti me shofim që është marrë kjo punë? Kjo punë më dhëmë një verë nukë. Të! Mos më thoni që nuk më kanë dërguar të kërkoj ju. Ka tu t'jem, budalar. Si t'jo re? Do dhe ti nuk më jem, mu. Mua nuk më kanë dërguar zoja ime të dhem që do të lavozim e ty. Qojnë qëksis dhe kjo nuk është funda ime. Gjdo gjë që është kështu nuk duke të kështu, ha? Marëzit e tua shkoshit i diku tjetër. Djallë që më ke parë në i herë. Ma sa bukur e thaj, dhe qove marëzit e tua shkoshit i diku tjetër. Vete i gjene la ato pra tha. Opa! Si mrega, qëtë të fjallë në shumë në një mëqërë dhe arshë. Tani për të me sotri.
Qa ti themi, Sorius? Qishe misterin? Ti themi që do vish apo jo? Meri këto dhe qëtu ka të ju, edhe ta dishte po mos ike kësa herë do të paguaj ndryshe, ha? Ka, njërës bujarë që si pura ju, e, bëjnë më tepër fanë kur paguaj më tepër. A që ku të arguem prapë, zotni? Heu! Që se ti, kështu për e lepshe? Qëfar për ndodhë të qipë që kanë shmëndu? Kjeri, zotri! Po t'ja! Do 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 t'ja! Po shkoj t'i them zonjë qëfar po do të këtu. As për 200 pare nuk do doja t'i shanë edhe në duaj zonjë. Vashtot i piri këputja. Zonjë plasë i shanë i dojnë. Jo jo dhe e se i apuroj në ryshon në ati. Do t'a qës gjysh pas gjysh t'il një njëri. Mos topi! Mos të them! Qërë kur kështu t'i zuzari pa njërë kishëm. Do e që nga sytë! Ti da shumë su të njëmoj që nga sytë! Hajde shko, zuta! I dashur, i arsyeshëm dhe jo qatë nxek, fale këtë surë të pajërzishëm që i mojë që si sabër, dhe e jam e mua në shpinë një me. Se mua të tish, nuk e që ka më. Ua, i vakë në shmendin, kur të surë mojë më kallin e meri. O, përdi, ma, që fa po ndodhë shumë? Su mos jam i marra, po më në të balë. Në lumi në arresi, su më lopësha. Edhe mi jam në ndër kur, mos u zgjofsha. Të lutem, i dashur, bindi urdhrin tim. Ashtu do të bëj, zonjë. Ashtu do të bësh, i dashur, i Ti ore! Oh, lotë i dashur, unë jam! Po mirë, më thuaj,
Ore, noqo, i kam mënd në vëndur e ashtu si që ke dhe ti. Aha, po ti kesh mënd në vëndë si që kam unë, regull e, vla. Ore, noqo, ata më mbyllën këtu, ore, më dërgojnë priftërin të komerë, edhe për që mos të më shkallojnë. U ma linë që unë e zërin se kam tu pranë pa pato pazi, ore, qarë bërë? Loqo, mos fonë me te! Përli i malik që t'i shmëtojsh këtërës, nuk flasë me të unor, papa të pashë kërë me malik që unë për e në dira që uajtë. Malik, të gjohë! Malik, fli t'i shmëtojsh këtërës! O, loqo! O, malik, po më sforë, më sforë, se do më vështë të bejnave, papa të pasë, në gjohë! O, loqo, të këtuar, more, japë me të, si gjithë të tjerët me një jore! Malik, po më t'i pashë trut me sytë e minë, në besojë, vla! O, loqo, më silë këtu një pere me një letër! Do të shpërblejë si nuk është shpërblyer njeri në njeri! Dakor, Mariq! Të bëj një pyetje unë! Po! Ora, ti e budalla apo bën vetë? Po, Loqo! Se të petuar në Loqo të them të vërtetë, nuk i janë budalla! Mirë, Mariq, po shkoj të të sjell një pen, poj një letër, një letër dhe një letër! Shko, shko, Loqo! Do të shpërblehesh, të petuar! Faleminderit, Mariq, vllaj! O, sot, hajnit e tjilë të shkëqyër. Ja dhe margaritari që më dha, e prej me dore dhe shome sy, por bimë se jam në mes të brekullis, kjo nuk më duket as pak si marzi. Po, Antonio, ku është? Nuk e gjitha as të gutina, por jam shumë i sigur se këshila e ti për mua, në të qaste do t'ishte e Flori. Sepse në këtore thana të tila, ka diçka që po shkon nga bimë. Jo, por me gjitha të prapë, kjo gjë. Kjo në turi që më rëmbej si valja e detit. Ka shumë i ka përzej ku fitë arsye, sa nuk ti në duhet të zepë arsye dhe pra ndaj krimin e me arsye për këtë. Cina më thosë më duhet i zepë e qdo gjeni rrejt dhe përqarë vetë nga sa jo. Po se kur ajo t'i të qëmëndur? Po që se ajo do t'ishte qëmëndur nuk mund t'i qeveriste do të shtëpinë e saj. Edhe nuk mund t'i bënte do t'punët e saj, a që mirë sa që kam parë vetë i bëhe. Dhe nuk mund t'i urdëron t'i do t'ata që i pindem këtu. Se qka tjetër që më t'i një. O Zotë, ja ku pa vjen Zonja. Të lutem, mos e qërto në citim në tim. Në s'ke që një të qia, e ja me mua dhe me Muratë në kishën të pranë. Dhe atje në qatin e shurët, të më ja për shpremtimi se do më shëndrosh besnik për jetë, që shpirtin të mos ketë më dyshime për të vjerë në qëtësi. Ah, kjo gjithë do të mbetet një fshet, deri sa ti vetë vendosër ditën e dasë më sotë si që pas. Qëtë më të sërë, a? Qëtë u apër këtë? Unë pas vratës tot me ju do të vijë, edhe besni gjithë jetën do të të rrinë. Oh, ratë prina, që e më dritë si zjarë, martesi si me bëju të shqësarë. Në qovë se mdo, mos më kërko me të regu letrën! Po kjo nuk ka pytje! Pase jo, te nuk ka pytje! Në tojnë të rrinë e njërë këtë qitë të jo, jemi të sagra të taratit të saj, zotë i vljurë. A, ty, ty di njo mirë, më zi e një punë të rrinë. Po zem të vërtet në zotri, mirë me armisht edhe keq me misht. Ne, në fakt duhet thënë e kumë, dhe më mirë me misht. Jo, jo, zotri, më keq me misht. Ja, si ka mundë Po se ja, mishte mi përpishen të më mushin mundin që unë jam i zgjua. Kurse armishte mi ma thonë, cop, je i gjot, kështu që më bëjnë të njo vetë vetër. Pra, katër pathëna që bëjnë dytë vërteta i pjesht, a kemë më mirë punën me armishte mi se sa me mishte mi. Bukur, bukur, shumë bukur. Me gjithë se ju, zotri, hyni të kata që janë armishte mi. Jo, këto, nuk ka gjasa të marrë shpara më shaka. Por, po ti thua është të dhonje se e ka marrë të flasë me të dhe për më te për tasho, ndoshta edhe mund të zgjoshë bujarin time. Në nërrisë një pujarin tua e zotri se vele i themë muzojë si e rëz tju. Do t'i themë kemi e zotria me gjardam radam të ataj që i ka të dalëmëzuara që është i puri i këtani! Dakor, do t'i themë edhe që ju duhet të shkoni në përdete që të regulloni atë i këtani! Dakor, do, dakor, me mora vesh, po kjo. Zon, edhe kjo zotria që dhe nërva t'i ka mërë. Ja, ja ku po vjen aji që më shpëtoj. Antonio. Ku zupër shkatën tim, më doli zot. Përsa që filloj të fliste të sa fjallë që si kuptova, po fliste për qartë. Pirati shquaj!
ti husari detit. Si pa të kutimi du bjesht të duar e një gjithë tu. Zotë Jërsini, nuk jam mas pirate dhe as husari detit. Ndonë se po më të dhe plot arsye që jam armiku ytë. Ndëloshin pra njush, mos një njosin më të ligë që kam parë ndë njëherë. E kam shpëtuar nga goja dhe dalgët e detit furishëm. S'ki ishte as një shpresë. I ktheva jetën edhe kësaj shtova dashurinë time të pakufishme. Bëra çdo gjë për të. Për hir të tij e vura jetën në qytet të armikut. E zhvesha shpatën kur ai kishte punën pisë me armikun, por kur unë kisha nevojë për të, ju luta që të mos më mohonte. Dhe jo vetëm që nuk më bë krah, por bëri sikur se kish parë ku. S'më ktheu as kuletën që i kisha dhënë pak më parë. Si është e mundur? A nuk më thoni kur erdhi ky djalosh sot erdhi? 3 muaj nga ai nuk jam darë ku. Gjisha mitë pandarë, dita dhe natë e kaloja bashkë më të. Po vjen kontesha, qëllin zbretë mi tokë. Ti mitë këtu po më të përqarë. Gjallosh këtu ka 3 muaj që shobendit unë, po për të do të kastin pak po vojë. Shkoni. Thoni në zotë, që të shironi nga unë, nga Olivia është gati të përgjigje. Qerqiz? Nuk e bajtë të fjallë që më bajtë, zonje. Olivia e hishtë. A Qerqiz, im zotë. Im zotë po fletë zonje, unë duhet e heshtë. Nëse është ai abazi i vjetër për sëri i mësot, përveshët e mi është bërin e meritëshëm, si brit ma pas muzikës. Për herë mizore. Për herë e falë kundër, zot. Në komfortin tënde, o krijes mizore. Ti e di mirë se në altarin tënë, mos më njës, shpirti im ka sakrifikuar flimet më të shenjë. Qëfar të bëjmë më tepër? Ato që ju të akon, të pranoni se unë dashuroj dhe këtë tjetër, i mësot, që qitë! Edhe Zilia më mizdore me në njërë është më fisnike. Por, dy gjopë. Dhe kujdes. Me qënë se ti fisnikërin time nuk po e përfil fare, dhe me qënë se e kuptova se kush qëndronë në shpirtin të në. Këtë bukurosh. Cilin ti e dëshuronë. Dhe një zote disi sa e duha më dhe. Do të apshim nga syri t'i zorë. Eja, djemosh, do të të bëjt të keqin. Gjinxin që duha do të bëjt kurban. Që t'i thyrët pëllumbeshës. Zemra se ka tranë. Vendimin tuaj me gazë e presë. Për ju jam gati një mjerë të vdeshë. Qërqiz! Qëpër përnet kështu? Po shkoj të ka i që tua më shumë se shdo gjë, më shumë se këta sy, më shumë se shdo krua me andurim. Si mund të më gënjesh qëtu faqezi? Kusht të ka të njërë në njërë, moj? Kusht të ka në njërë në qëllë? Ka shpejt harove? Më thëritin pritin! Ti, e me mua. Më kusht të kanë buri? Buri? Po, buri! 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 Buri, pa nuk mund të më hosh! Shje buri saj kështu të kanë? Aaaa, ojë, zot jo! Që duart e bashkuara e pranuat, ke puzet e mërzyvera e bulosin me një pudhjet artë, edhe ke unasat e shkëmbyre e përforçuan për gjithë jitë, dhe gjithë kjo ceremoni i shenjtë, për pranësive të mi e gjitha u zhvillua. Gja ere, unë, si pasionari tim dhe gjithë dy orë, të redvarit kam steketuar. Ure ka është dina, Gjeri, si do të bësh ku koha flokët të të mbush me tim? Mere! Edhe shko me të prava djelë, qëko! Zotë vetar, një zotë! Një më të rëllute, më të pëjpe! Po u bu një qika dhe se ke fri! O, besop që i prenit të të mjekun! Që në shpejtën të mi peu! Se qëfar të ndodhë? A i ma qa u kryet dhe të mi peu me ka po kret, qak i ka po! Aj, kisha dhanë 40 gradë njësh me qenë shpitene, dash. Mirë, ku shë ka bërë këtë gjë? Aji, shërtoni kontërsinit, një
fat qepsizi! Nga kujtuem se ishte frika caka ishte drejt që veti! Fistiku im! Qepsizi! Uj, tokesis! Qeku qenka! Ti ma qo me kryet pa të borë kur që iqë! Edhe ato që ikona, ikona se pështu ju vajt të bibeu! Po që keni të gjithë qëtu me mua? Kur të ka rëdo njerë qatë? Ti e shme shme shpatën ku të meja, unë nuk të prega fare! Qeku po vjetë të bibeu vetë, a ju ka të zonë më mirë! Veç ka që një ideon se kështë pasit kishë gudulli i styaj! Topi Beu e ka nisur me të pirë që në orën 8:00, para një ore i përëndoj sytë nga e pira. Ashtu? E, po paska që në horë-hori, he? Sa i ure ata që pinë. Kush i ka sakatuar të akështu meri një lukë e meri? Hajde të një meri, të t'i lidhi, të akështu t'i lidhi, hajde të t'i lidhi. Hajde të një bashkë t'i mua, po kërë e lama, e do që atë të në mi mojë. Hajde, po të rënda. Lune, maslan, meri, qojni në shtratë, mi goja një plagë, ato. Zorë, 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 më t'i në shumë keqe plagosa da jutuar për dhe beson, zorë. Edhe vëlla sikur ta kisha nuk mund të lija atë pa e bërë, sepse edhe mua më duhej që të mbroja veten time. E di se po më vrenje me çudi tani, por ju lutem zonë, për hir të premtimeve që i dham njëri tjetrit, për hir të beve që i bëm njëri tjetrit, nuk mund të më lini. Antonio! Një fytyrë, një zë, një petkë dhe dy veta. U se ka më të më dhe është edhe nuk është? Antonio, plët brengë dhe i dhërim kaluar orë që kur të humba me beso për këtë. Ora se i ke ndarë vetën të ndë më dy shtikë shtu. Dy qysma të një modë nuk i njaj ka qumë njëra tjetërës. Ora, kushe Sebastiani këtu? O, mre ku i e! Mos jam o ty. Vëllaru kam patur kur. Kam patur veç një motër që marrë me u valja vejë për e detit. Por nëse ti do t'i ishe grua, do t'i dhja lotët e mi që të rrithin në faqet e tua dhe do të thosha që i hej gja, i hej gja o me motra ime, i hej gja o me grullë e bytur, për i lëmëturin tonë, nuk ka asë një penges përveç këti petje, petje që ka peshur. Për që a po, ja mund, Viola! Roba të bajzëri që nashtë e kështupia kapiteni, për cili më ndimoj të ishem si djallë dhe të shërbej për alë kikoti fistik. Për që a të kikoti kam kaluar një disë kësa i zonë dhe kikoti. Pra ju që keni ka buar atërë, zonja ime. Jo, por mos kini mera për këtë zoj, sepse juve fati as pak nuk gënjenu. Në është këtu edhe nuk më gënjen pas jura, me këta mashtrim të bukur kam pjeca dhe unë. Eja, Knelosh, ti shumë mërë nuk e thënë se si mua nuk do duash as një grua. Që kam thënë për sërisë edhe betohen, edhe betimet i ruaj thellë në shpirë. Marici, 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 kush marici? Kush marici? A, po luftoni me demonët të zojë si që luftoni që ka luar i me magazin e ti. A, me thatë ju apë një letër që nuk i jesë, po me që është letra i të që mënduri nuk ka rëndësi kur të rëzohet. Mirë, hape dhe letoje. Po, dëgjoni këtu nga loqoja që ka shkruar i që mënduri. Për të zojë! Zojë! Për fatë, mos u që mëndi? Jo, zojë, po le zojë, letrën e një të që mëndi. Aslan, të lutem shkolla, thirë shpejt, ma liqin këtu! Ime! Im zotë, nëse më pranoni si motrën tuaj dhe jo si grua, ju lutem, të hedhim 2 kurora në një ditë këtu në shpintime. Të gjitha shpenzime do t'i marrë përsi për unë. Zojë, me kënajsi i ftesën e prana. Edhe ti? Je i lirë për shërbimin tënë. Dhe me qënë se zotë më tire për shumë ko, ja do rejnë. Që sot do t'jesh zonja e zotitët. Dhe unë motrë, zotë. Ha, që fërë, për shumë asë shkërë! Ky është Marit! A, po, ky është! Zotë! Ha, Marit! Ma keni fyrër,
dhe më keni thyrë shumë rëndë! Po, shumë më një që ja! Po, sa ju! Lezoni këtë letër. Nuk mund të abohoni që shkrimi juaj. Përse, zonjë ju hapër, më keni shfaqur simpati, dhe pasaj më keni mbyllur një njerësi të thellë? Më keni dukuar prisëri, ajsa më pëtë gatin e modës, dhe të një talën njerës me mua? Më thoni përse? Përse? E mjerë? Po kë nuk është krimi im, Maric? Sa me gjithë se duhet të pranoj se im gjanë shumë. Kë është krimi im, Maros? Po kur ta marim vesh atë që e ka bërë të punë, jo ju, zoti Kong, a i që po ka jaset atë një. Atëherë ju vetë keni përqënë ankuesi dhe gjykuesi i çështjes sate. O zoje, një gjami. Mos lini me grindje dhe armisin prishin nga sëllimin e ti qasti që ne puna ne pa me, ne? E me pse me shpesë të tilo zoje guzoje me them, sa unë topë e topin, ma liqit ja punuam të rem. Po sepse shpesh me ne stilet jashpër i në kapata i. Letën e shkroj maro, por e shtyr nga bejtobi. E me si shpëplim o zoje, a i e mori për gru. O, sa keshta pas kanë punuar më një shkreta. Disa lindin të më dhejnë. Disave madhëria u pijet e këmbët, nërsa disa të tjerë dhe madhëria u hidhe për sipër. Në këte interlud ma një vlaj bëra edhe unë pjesën time imitoa pa patopazit. Kujtoha? Loqo, të lutem, shkote zonja ime, loqo! Po, a mi kujtohet atje? Përse qeshti me këtë palaco, zonjë? Si kur të mos qeshti t'ju, këj nuk duk t'kishta asë një pikër nësie! Edhe si që shikon, ma një vlaj, shikriku i kohës si e ndërshkimin ma. Shumë shtrejnë do më paguani! Të gjithë! Vërtet jeni cilë shumë keq me të. Merëni, merëni dhe qëtësojnë. Dhe kur t'vi momenti i ardhë i bashkimit të shpirtrave tanë, gjithë shka do t'jetë në rregull. Motër e dashur, më lejon të quaj kështë. Vëllai dashur. I dashur. Nërsa ty, qërqiz do të quaj përsa koje i veshëm shtu si buhur. Po kur jeshe veshës t'i grua, princeshe dhe mbretëresh do t'jesh për mua. A, va, a. Mundi! Ah! Opa! Ah! Ah! Ah!
Thank you.